Ndodhi ajo që ndodh gjithmonë me mua dhe me ata që flasin anglisht. Ajo ndodhi. Dhe fatmirësisht në këtë pjesë jam shumë i kënaqur që nuk jam vetëm, se kam dhe dy të tjerë që tani më e bëjnë pas një gajlet një dëngjë, Ministrin e Shtetit për Ndërtimin dhe Ministrin e Shëndetësisë. Ndodhi ajo me gishtan vesh, kur i thonë, që o do vinë sot, o do vinë sot. Ja, kjo ndodhi. Shumë thjesht. Unë vërtet jam lypsi më i gjatë dhe lypsi më i madhë. Kur vjen puna për nevojat e njerëzve të vendit, por nuk jam një lypës që kthej faqen tjetër kur ha një shuplakën e mos korektesës ose të indiferencës të atyre që marrin përsipër angazhime.